Jëmë të ndalemi më gjërësisht të apë dhe ka një informacion të fundit në fakt sa i takone dhe publikimi të fotos Besmir Karajt, i dyshuar dhe i akuzuar për brasjene e mendu kurdedës në vetin 2017, i cili është të po ashtu edhe dhe djali Marita Karajt, e cila ka urduruar edhe brasjen e mendu kurdedës. është ky djali në foto, i cili shjet po ashtu i shëshuruar edhe nga Faik Stojna, i dashuri i mamasë të ti, i cili në fakt ka qenë ky që ka bërë kallëzimin dhe denoncimin në polici pas kërcenimeve që i ka bërë Marieta, që do të gjithu këtë ty si gjbëra me menduhun, faktën si pas dëshmive që a i ka dhe në polici, e sa i takon Besmirit, Besmir Karajt, a i punon të si shofer shpërndarës malrash në biznesin e fajiku dhe kishë një raport të mirë. Dhe kjo faktikisht qartësish mund kuptohet edhe nga kjo foto që Besmiri ka publikuar së bashku me faikun ku shkruan me shefin, e ndërsa i përgjigjet nuk jam unë shefi jotë, por miku jotë deri në infinit në një komend që a i ka bërë pikërish në këtë foto më pas në rjetet sociale që ka shpëndar vetë Besmiri me profilin me emrin Besi Besi. E pikrisht dëshmia e fundit ka bërë që të kjo që është jetë të rezikoj dhe Marjeta Karaj, rezikon pra edhe dënimin me Burga. Jo është arrestuar tashmë, por duhet thënë se gjithë shka është zbardhur edhe nga anaj. Report televizion për përsa i përket kësaj dosje e, e, voluminoze ku në sken pra e, me dëshmine ti Faik Stojna, i dashuri Marjetës Karaj, Marjeta Karaj, që i kështë rëfyër gjithë shka mbi atë krim makabër që ndodhi në 2017 dhe që u zbulua më pas nga ana e policis së krye qytetit. Êshtë report televizion i cili ka zbardu në fakt me detajet të gjithë dosin e plot për brasjen horor në dajt, ndërsa fjallët e fundit marjetës për kur dedën kanë qënë se prej fajt të ndë më vdicë vëlaj, të ashmët arestuar marjeta Karajnës me Gazmir Ngotën, shokun e djallit të saj Besmir Karaj edhe a i Pikurisht në këtë njëjarje të rënd me brasjen dhe djegjen më pas të mendu kur në zonën e dajtit. I ndjegjim të gjitha detajt të përmet materialit në vijim.